Wim Brama, ju përshëndesim këtu në show Fol Shqip. Wim Brama të gjithë shqiptarve, ku do që ndodheni në gjithë bodhen, si çdo javë, vim në shtëpi tuaja. Çdo të shtunë, në detë gjithë, në radio televizion 21, televizioni më i mirë, dhe ju përshëndesim nga shtëpia më e madhe diaspore, se cila ka një emër dhe quhet show Fol Shqip. Publiku, zatë mirë, kam sonde këtu, ja shikojë, një dhe! Sa atmosfera mirë. E ku kallet atmosfera që shtu? Hajde marrë, ku kallet? Ku kallet atmosfera? Ta që shofim. E shofim ku kallet çdo shtunë këtu. Ne, ne! Kjo ndodh në Noir Club Litau Lucerne. Faleminderit shumë diskoteka Noir Club që ekziston. Dhe je kaq diskoteke e mirë e ngrohtë dhe na bashkon shqiptarëve çdo weekend këtu në Noir. Mirë po! Dikush e ka marru mas pari New York City-n midis Gjilanit, e tash e kanë qit New York City-n edhe e kanë marru Dubai 2. Dubai City 2? Dubai City 2. A, bra, Dubai City 2 arkata. I keni bile panesat apo jo? Në Kosova, do vini të bojemi komshis bashku? Jo, falenderit. A, do vini të bojemi komshis bashku? Po, kismet. Po, kismet. Falenderit shumë për përgjigjen. Djali, a i djali ndoshta në zëmbar, sa shi Kosovës, në do përshku? Ku të më shku? Maqedonej? Ku? Në të tovë? Të tovë. Që shtuar di ma. Oke, okay, edhe në të tovë do vinde. Arkatana është kompleksi ndërtimit në Gjilani i cili prodhon bukur, i cili prodhon në standarde super europiane dhe i ftoj gjithë shqiptarë të diasporës, Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, treva më shqiptare ku ka të bëni komshi me neve në Arkatana, sepse Muhameti është një pronar shumë i mirë që e ndjek punën hap pas hapi dhe banesa e juaj është si me qenë vërtet në Dubai City 2. Falenderit shumë Arkatana, që jemi... Këtë din se që bëhen në Albania. Krejtë e dinë se qa bëhet në Arkatana. Uj ma i mirë në botë që na zbukuron tavullinën, na zbukuron lukëthin, na zbukuron jetën. Ja ku është? Një amën. Ujdea. Ujdea. Ku, ku je? Ja ku është? Ujdea. Ky është uj ma i mirë që konsumojmë në shqiptarët. Është një uj që na shoqëron jo vetëm në Kosovë dhe në Shqiptari, po na shoqëron edhe në Zvicër, mund t'a gjejmë në kopë të Zvicrës pra. Një uj shumë i mirë i shëndetshëm, një uj që kemi thonë, kur Amerikanet e konsumojnë të ujë në Shqiptarë, zdo të një bohojnë, apo të të mahongën edhe shishën, plus ujë. Falenderit shumë ujë Dea. Kerët më të mirë, çmimet më të lirë. Futuni në website, klikoni Cartrade24, shtëpia e makinave në Zvicër, ku mund të bleni lirë dhe mirë. Falenderit shumë Cartrade që i ke makinat e mira dhe jemi neve, na shoqëron Fol Shqip Show kudo që jemi dhe falenderit që na jep mundësinë më ardhmë me ble makina të mira. Shqiptar, mos nguroni, shkoni te Cartrade, shikojeni. Falenderit. Masi që e ke ble kerrin, po, ta knaq kerrin. Imagjino, kur ta blesh një kerr të mirë, marrash, po, sidomos në shqiptarët e diasporës kemi problem kur shkojmë në avdheun ton të dashur, që produktet atje janë pak si problematike për ne, se ne e zgjedhim pra, nuk është cilësia e duhur, por ne kemi zgjedhur këtë problem. Cilësinë e duhur e gjejmë vetëm te Hip Petrol. Hip Petrol sjell derivatet më të shkëlqyera, më të mira, por sjell dhe derivatet e shell, pra në verë, të gjithë ne kur të bashkohemi, mos e devijoni rrugën, shkoni e mbushëni makinën me produkt të shellit tek Hip Petrol më i miri. Hej, faleminderit shumë. Faleminderit. www.bini.biz mobiljet më të mirë në krejt Kosovë. Oj, lulja e binit. Shkoni te bini, kompletoni shtëpinë tuaj, kompletoni shtëpinë tuaj me dyrë dritare alumini, me sofa, me gjithçka që i përket mobilimit një shtëpie. Eksportuesi më i madh nga Kosova në Zvicër dhe në Europë është vetëm bini. Faleminderit o bin që jemi neve. Ej. Djon Shfisolla, rruga Qarkore, Gjilan, erë të kuzhinës më të mira, falenderit shumë. Por, përveç Djon Shfisollas, kemi një kuafër Adelina këtu në Hauptstrasse, Lucern. Afër Noir Klubit këtu në Litau. Ja, pun flokë shatir me lokme, me qlokme, me preme, me të federatme, me krejt. Falenderit, oj, gra, që po vini prezidit. Falenderit shumë. Juftojmë me në njek në faqen e Facebookut Full Shqip Show edhe në faqen e Instagramit Full Shqip Show VCH. Jemi live, gjdo javë mundi me hi në Facebook edhe me shkru komente. Me në njek, në nëza Nikolaj, bile mund jam, nuk mund e si shumë, por na klikoni në Facebook edhe në Instagram,
Si gjithmonë edhe produksioni më i madh, mos harroj. Produksioni më i madh, e kam në emën Airs Production. Ja, shikoj produksionin më i madh i diasporës, i cili vjen fuqishëm drejt. Për dasma ditlinja, hengji, videoklipet ndryshme për të gjitha, pra me një staf profesional, me një kualitet të ri, gjithçka krejt ndryshe, ju lutem, vetëm tek Airs Productions GmbH në Zvicër. Mirë po, mysafirë tanë, si gjithmonë në Fonship Show, janë të mirë se ardhur. Sonde kemi një djalë shumë i talentuar, që pasha nonën e kollë atmosferën, por ajo që mund bën përshtyve mos shumë dhe është se pse vlo këj person gjithmonë e ndjek një Instagram, eftojnë vish në eventet grave. Ku ka gra, shkon këj. 7 morsi, 8 morsi, bla bla bla, profesor e grave, shkon dhe të në kushtrim dobra. Eftojnë s'ken kushtrim dobra! Kushtrim, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, banderit shumë për ftesën. Absolutisht. Shumë e madhë. Kërësi që të kemi. Ne, fol, shqip! Parindej shumë. Do ashtë ta me hi edhe unë e tukëci, sigur jo bërë në njëna. Kushtrim dobra, ti je i ri në estradën shqiptare. Po. Mos e merë si ashtu, a ke dëshirë mu prezentu kush është kushtrim dobra, apo të njofin publiku, si pas teje? Edhe prezentohena për ata që sëmë njofim, se jo. Atëherë prezentohen për publikun. Unë jam kushtrim dobra, jetoj në Zvicër, jam nga Peja dhe jam këngëtarë. Hajde! E kushtrim dobra! Kushtrim, sa vite i ke në Zvicër? Që 8 vite. 8 vite, gjuhën e njef mirë? Po, e njef. E njef mirë? E ke mësu? E ke mësu. E i bënë 8 vite në Zvicër, e? Po shkojnë shpet vjetë. Po shkojnë shpet, e? Jo, unë mendova që jemi më pak e desha me provu me folën e ti bashkë, që është kështë dalë kja Gjermanisht e jonë. Rejsh gu Dalbani, e dysh, odër? Dysh, unë Dalbanisht, ja, bajdi. Bajdi. Vilangë jare hesh ma këtu vërë me mësu. Hajtë për herë cik vilkomen të djerë për folim Shqipëm. Faktikisht, jo. Shqipë, s'ka djerë të e thunë. Ma mirë, Shqipë. Këmëtari i ri, pra në estradën shqiptare, unë njofë prej një viti që kënën, apo jo? Qështë është? Një vit e do mujë. Këndez mirë, pra në trekë, dhe më thanë. Fanderit Zotit edhe fanderit publikit, edhe fanë saf që i kam. Për një me më ka pritë shumë, më kanë pritë shumë mirë. Jëmë për një kohë shumë të shkurt e ku ma rritë një sukses që s'ma ka morë me një. A, të një shumë më tonë. Videoklipi rritë është për një mujë, 6000 klikime i kam rritë. Atë ka një mujë dikush, a veç vetë. Faktikisht videoklipi rritë i ka rritë më rana një jove gjysë 600.000 klikime, po e ku pas një probleme, kanë mshin i herë videoklipin, pas taj deri sa e kena rikëthy të ana. Qka të boni dha të famshëm për ka qërko, një vit të famshëm? I famsh Po, une nuk e përzgjedhe ati ku më ftojnë. Po, pëse ma shumë, pëse vetëm... Po, nuk e di, nuk e di. A fu shkën lirë, burë? Po, nuk është dhe puna që shkën lirë, po... Gjithë muonë vetëm kushtrim dobra, atë e shdo... Po, sot femnat e ullheqin botën. E ullheqin botën, e? Për qëtë punë kërë ekonomija, vla. Për qësi fjalli po të ftojnë. Jo, nuk është dhe për ata, po shumë e vërtet. A mo faktikisht në në gjdo, jo vetëm për 8 mars, po edhe për 28 nëntore, edhe për... A në u ka gjithë një minë të kushtë në Ljovi. Shumë koncertit tjera, do më thonë, janë vetëm për femna. Ti e konë tash në Suedi, e konë në Gjermani. Në Gjermani, në Danimark, në Paris, në Kosovë. A kema shumë fansa në diaspor, a në Kosovë, Shqipni? Me të tho drejtë në Kosovë, në Shqipni, halas s'kum pas koncert. Jo, a? Vetëm këtë vit tash që jëmë, faktikisht vjetë e këmë pas një koncert, më shkonë Drenas, më shkonë prej komunës që e kanë organizu, më kanë fëtu. Më shë shpëtoj i Drenasit? Forca e bënë fëqin. A, jeshta? Forca e bënë fëqin! Ramiz, për të mesin! Ramizi, e? Pa, Ramizi, respekt! Për shfar arsio për të fëtojnë ma shumë ka Danimarka, Suedia, Gjermania, e jo në Kosovë, a thëmë? Po, në Kosovë edhe më fëtu është pak problem. Puna se duhet se unë edhe punoj. Vetëm vikend kam koncerte. Për ata dhe është edhe nështëta nuk kam ko për me shku në koncerte. Ta shë këm pas një ftes për mbromin e maturës, po nuk mujta me shku. A ti bësh edhe tjetër punë, do më thanë, jo veç muzikë? Po, edhe punaj, po. Dëtë, se nuk i kena vojnë alo kushtet për vetëm me knu. Kushtet, po pëse ka që vojnë këhyn në tregun e muzikës? Sa vjeq je? Unë jam 27. 27. Pëse 26 vjeq këhyn muzikë? Flasim i ke hynë intensivë, pjalla. Është, faktikisht, unë jëmë profesional që jëmë hi, është që një vjetë
A profesional, profesional, se unë nuk më kërdu. Intensiv i bje kjo, apo... Intensiv, po, ose intensiv. Apo ke marrë shkollë, diçka? Jo, shkollë me muzikë, jo. Pra ka dëmin? Shkollë të muzikës, jo. Jo, nuk më... Se unë mendoj nëse e ki talentin nuk të vinë shkollë. Ske nevoj. Jo. Edhe unë shumë mendoj, jam me ty. E na që s'kena shkollë për artin që shtu për në gjithmonë. Jo, qërë tash... Kure pyta tash e ka marrë u shkollën për artin, thot, ja Allah, pa marrë u shkollën zbosh. Edhe Bill Gates, u konë, zi së herë, ka një, edhe Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, është i pa shkollë i artin, po është atyoj me i kamë. Po ashtu edhe Mark Zuckerberg. Puna edhe talenti. Po ashtu edhe kjo buti këtu. Për ty, s'ma mërmenja. Eee, kushtrim dobra, falemderit shumë. Kushtrim, me ka e të punu, ta shqime qenë t'i ke hy intensiv, kush për t'i bën kongët, jënë pytje tradicionale në gjithë emision, kush t'i bën kongët, po, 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 tjetër, ose më dëpyt kur ke dalë për herë parë në skejnë e këshu gjonash, i kena të gjona. Më ka e të punu vla, kush për t'i bën kongë tipet e gjona, përveç ta shqime mrapa që t'i bëjë Earth Productions? Po, ta shqime mrapa, po, dhe i ta shqime vla. Unë këm punu, zakonisht këm punu me shumë kompozitorë. Tash me do me thonë kongën e fundit që e këm bëhe, me Irkenc Hyken, që është nga Shqipëria. Edhe jem doa shumë i knaqën, tash i kena edhe dy projekte tjera që kena mi bëhe me Irkencin, kongë, do me thonë. Edhe, ma mërmenja që ka mu pëlqy si ur konga e fundit. Videoklipin të ka bëhe një Zvicran, apo? Videoklipin e ka bëhe një Zvicran, në Zvicran. A ki shok, a që që shetë në kontakti? Jo, vetëm e ku një fukë për mes internetit edhe më ka pëlqy puna që shë ka bo dhe... A keni mujtë më marrë vesh me gjo? Po, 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 jo, për afasë problem. Shumë i fort kjo në tregë. Edhe ma mërë menja në qovë se ma lejën me ta në gjitë një pseudonim. Nga na ime. Hajde për hajë. Ti e kje kushtrim dobra, por pëse mos me ta në gjitë mas i vishte femrat për shkorën, kushtrim kobra. Tashem rapa, kobra kanë me thirë. Kobra! Në skim! Jo, zë me thonë vetë me rapta, se më në... Dobra dhe kobra, po thuj si një lojë. Heqim del, fusim kërën e del kobra dhe u bo. Po, unë e kom edhe koncerte që janë edhe për moshkuj. Po, menoj... Bërë shaka se e një, di e aftërit. Po, pa tjetër, pa tjetër. Aftërit e shtorë gjithë për egzekt. Amo, është fatë, unë e mendoj që është fatë nëse e ki... Dojnë femnat. Po, aja... është fatë, po mendoj edhe për koncertet, se nëse... Kom një gjuhë që nuk ke dëshirë me të futë të jeta private. Pra, s'ke dëshirë me t'pyta e martu, ma e beqara, për dhashtu... Edhe ne kena vendosë sinqerisht mos me t'ngutë, sër. Po, du me t'pyta sa fmi i kjeveq. është puna kështë dhe se... U kry, vartoj. Kushtrim, a mujnë e me ta një gjuhë pak zonin, që shë kje e zonin kur kënën? Po, mërë në që... Se kem sudër, se në fakti një artist me goni kompletum dhëtë me ditë dhe veglat muzikore. Po ama, dhëtë më ka pak kompletum, dhëtë kompletum. Absolutisht, se s'pon me kongë këtë kompletum. Nuk ba, në vërtet. Se ta na... Nuk ba, në vërtet. Harë njeri kongë të amonin bashkë. Shpare po donë, shpare kongë. Se është interesant, kërë më thojnë, hajtë knoma një kongë. Ti thuje cilën kongë, fitonë në të knoj, nuk ka problem. Cilat vjen mas njërë dhëtë ty, për me të një du diçka tjetër. Diçka tjetër? Po. Qëfar kongë po dhe? Kongë shqip. Qka? Po shqipo, amë, ritmike. Ha dhe piknojnë, apro, piknojnë një kongë tame. Hadi kongë tame. Hadi mos mjeti. Du zemër, zemër të për, nuk të ndroj ty me tjetër, të këti e gjejvet vetën, unë e pesho. Krejt qka don ti, krejt qka don ti, me zemër ti dho. Dhe këtë kongën, këka kongë, aga, aza, aga. Ajetë, që tonë jo, alë në kam su. Oke, bukur shumë. Po, do kam imsu. Gëtë imsu, kongën Mahmud Ferradi të menegjej shumë shpesh, këtë kongën dhe në belqen shumë. Absolutisht të orëshën shumë e vend, edhe pa marë parasysh, e vërtet është e kam kuptu këte, edhe ke i sukses pa, edhe e para është i djali mirë, i djali urt, edhe ke respekt për gjithëve. Qaj është, ma mërmanja. Se nuk jeni njëri, nuk më ndhynë atë zoni jëtë, por për qenë një sukses që më mendoj që du t'i është njëri mas pari, pas taj t'vinë talenti. Për deri sa, zakonisht t'ja the edhe ma herët që mu mëftojnë shumë koncerti ku janë vetëm femna. Nëse është një njëri që nuk ka fëtyr, s'ma mërmanja që kishë mujtë me dëpërtu me kënu vetëm ku janë femna. Kjo do me thonë që ti nuk ngutë. Gratë, pa morë parasysh kënë. E vërtet. Për ata.
Kushtrim, a të bën vakia mundesh me lloj lloniri, me tallon dorë, jam filoni, ta më ndonë më prezantu po, besoj. Po, më bën shumë, lëve. tash i kam edhe të shok që nështë akur s'ka ndosh të s'mun pa. Po vim më fol, afëm një. Shiko, është shumë interesant njëri që në fillim, pra, kryo një antipati për i përstën, pa një oft. Unë në fillim, të edin, mardonja ime me ty, ka qenë dishysh në fillim të e kur i kemi shkru, t'jemi realista. E zbeta. S'kompoz dëshirë, vla, si tim. S'mu ke duk tip interesant, mund kur më gjeshujt me të në emision. Kur na bën rastësia, pra mos e merr si ofendim, por më vetë. Absolutisht. Kur na edhe është shumë e vërtetë që njëri që krijon antipati pastaj krijon simpati tërfisht për të edhe. Tani kur u njoftëm te Albanian Festival, krijohani përshtypje shumë mirë për ty, krejt kundërt edhe je mirë se ardhën Folship Show. Por meqense ishim te emrat, pra bën vakije mund ndesh me shumë njerëz. Të lutem, më gjej pesë emra, shpejt e shpejt që fillojnë me P. Petriti, po? Pajtimi. Po. Pula. Pula. Pula është da. Pula, okej, pula. Emra njerëz ishe kam tjerë. Emra njerëz, okej. A ka një emre pulkun? Pulaj. Ja, pulaj. O, që pulaj. Eme, unë e menova her pulaj. Her pulaj. A te e vazhdo edhe dy tjerë? Edhe dy tjerë. Po. Petriti? Petriti. Ta është interesant. Du të me gjithë. Do më thonë gjete Petritin, Pajtimin, Pulen. Pulen, hajde për lejën, të edhe dy. Për. Ta shumë zorë, për një nga shumë zorë, shumë zorë. Hajtë njëni mom një Gjokerin. Gjokerin. A do me të gjithë në emër femër apo i të mos? Për parimin. Edhe një. Edhe produksioni. Emër njëri. Gjëmanisht një? Peter. E gjithë një Peter, kjo bua e qashtë. Pesë emra që fillojnë me kë, lutëm. Kushtrimi. Po. Kastrioti. Po. Kujtimi. Po. Tre. Kadria. Po. Edhe... Krokodili. Edhe një gjeje. Pula, krokodili. Shpar të gjeje dhe një. Edhe një, edhe një. Po. Me kë? Kasami. Kasami, e gjeti, bravo. Bukur, e gjeti. Ka dhe ma dhjeme gjeti, bravo. Duhem i gjej 5 emra shpejt, amo që fillojnë me B, edhe u kry. Bashkimi, po? Bojari, po? Bukuria. Po, tre. Shumë zonë, edhe... Me B. Bastria. Po, Bastria, e kom shkrujt bile këtu Bastria. Hajde tjetër, edhe një gjetër. Edhe një. Burdushi! Burdushi. Po, ku zotin arru. Bukur kushtrim, bukur shumë. Tashi, në vazhdim, ke projekte diçka kushtrim? Kom projekte, tash, do më thonë, jom e kom një album live, që do të nxerë gjatë verës. Edhe mas verës, po ashtu gjatë verës jam shumë i angazhuar me dasma dhe koncerte në Kosovë, Shqipëri edhe në Macedoni. Okay. Mas verës tana me projekte tjera kismet, me Kong të reja. Tani, ti e keni Kong edhe një klip për ta promovuar sa të në Folship Show? Po, Kongën e fundit që e kumë bërë. Si quhet kjo Kong? Mkegeny. Po. Mkegeny, dhe më thonë. Po që ashtu i bjen kana, po edhe shumë në kanë veç ka pipjen kjo Mkegeny. Po dhe Mkegeny, se kuptoj. Po dhe Mkegeny. E pëse ke titullin me dialekt Shqipërie, kurse... Faktikisht, tekst shkru si ju ka prej Shqipërie, ka bo kështu edhe, tana më ka pëlqy ideja, pse A ka jetë mirë kjo kong? Ka jetë shumë mirë. Shumë mirë ka jetë. Ka jetë shumë mirë edhe ku morë shumë vide, se zakonisht tash u bo një... A e ke promovu dikun? Një trend është e para herë prej televizionën që e promovoj këto të full Shqip. O konë suksesi ma i madhë për kretë kret karierën po, tanë? Po, kjo është ka... Ndo shta se e kum pas një pauz 5 mujoshe që s'kum qitë kong, e kum pas shumë koncerte. Ndo shta edhe ajo ka bo shumë sukses, tana me këshyrë njerës qka ka bo. Të ka njohë për koncertet, edhe tani të dalë konga. Do me thonë edhe, më ka pëlqy ideja, e ku më bo këtë konga edhe
Aja, ke kushtu dikuj... Ja, ja, ja. Ska lidhje? Duhet me vet Petro Gjolin, atan. Qëllë Petro Gjolin? Tex Cruzin. Tex Cruzin që e ka po Texin. Po se a thej ku ishte të përja? Po që Petra, mo Petro. Petra, Petra. Bukur shumë, a mund ta ndëgjojmë këngën në kushtrim? Po, patjetër. Patjetër. Ekskluzive tek Legi, ë? Ekskluzive është tek. Hajde ta ndëgjojmë skena për kushtrim dobren këngën në Kegëni. Hajde kalle. Në Kegëni, shpirtin zemrën. Kushtrim Kobra! Faleminderit shumë për këtë këngë të bukur. Faleminderit. Baladë shumë e mirë. Baladë quhet kjo? Balad ritmike. Ritmike, po. Pse pa e ka pak ritëm. Po, pak me kthyer. Bravo, si ndodhi. Boni, boni për kthyer. Bravo. Shtem. Bravo, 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 bravo. Kushtrim faleminderit shumë që jepi pjesë Fullship Show-t. Të uroj shumë suksese në punë, në jetë, në familje dhe në gjithçka, ndërtimet tua. Je mirë se ardhur në projekte të tjera të rallës dhe të lutem po na shikojnë shumë, shumë, shumë shqiptar në këto momente. Mund t'i japësh një mesazh tëndin për gjithë që na ndjekin. Spari do shtë t'ju falenderoj nga zama që pas një kohës gjatë më gjeni iftu. Shumë respekt, dashni, me të vërtet e kena meritu nga që ka jetojnë a jashtë një emision. E sidomos, fol Shqip, pa më derin nga zamra, javlen të shikot edhe gjithë Shqiptarë ta shikojnë që qka promovohet, do me thonë qka bëhet në Zvicër, apo edhe në Gurbet. Pas ty në fjalëve të mira, që foli kushtrimi, për t'i zhenja 5 dasma. Vjeni telefonit në Facebook, kushtrim dobra, mërë një 5 dasma në emërtim. I këzovsh dasmat, falenderit shumë.